Të provohet se kur diagonalet e një trapezi formojnë këndet të drejtë me brinjë tansore, atëherë trapezi është dybrinjesh. Pra kemi trapezin ABCD, tek i cili janë përcaktuar diagonalet AC dhe BD. Por, para se të nisim zgjidhjen e problemit, çfarë duhet të kemi parasysh për të zgjidhur këtë ushtrim? Duhet të dimi që, në qoftë se kemi një trekëndësh këndrejt, rrethi që i jashtë shkruhet këtij trekëndshi e ka qendrën tek hipotenuza e këtij trekëndshi dhe eksaktësisht tek mesi i hipotenuzës. Gjithashtu duhet të dimi që në qoftë se në një rreth kemi dy korda paralele, ato përcaktojnë harqe të barabartë. Dhe nga ana tjetër, harqet e barabartë në skajet e tyre përcaktojnë korda që janë të barabarta me njëra tjetrën. Atëherë le t'i kthehemi problemit ku në zgjidhjen e tij do të shfrytëzojmë njohurit për të cilat folëm më parë. Pra dhe njërë kemi trapezin ABCD, diagonalja BD e të cilit formon këndin e drejtë me brinjin AD, ndërsa diagonalja AC formon këndin e drejtë me brinjin BC. Pra në këto kushte duam të provojmë që ky trapez është dybrinjesh. Tek ky trapez shqyrtojmë trekëndshin ABD, një trekëndësh këndrejt ky, dhe rrethi që do të jashtëshkruhet këtij trekëndshi do ta ketë qendrën tek hipotenuza e tij dhe eksaktësisht tek mesi i kësaj hipotenuze. Por kjo hipotenuza është baza e madhe e trapezit ton. Pra, ky rreth i jashtëshkruhet trekëndshit ABD do të jashtëshkruhet dhe trekëndshit ABC, sepse dhe trekëndshi ABC është një trekëndësh këndrejt me hipotenuzë bazën e madhe të trapezit. Kështu që në këtë mënyrë provuam që të katërt kulmet e trapezit, A-ja, B-ja, C-ja dhe D-ja, gjenden tek i njëjti rreth. Pra, kemi të bëjmë me rrethin që i jashtëshkruhet trapezit ton. Në një trapez, bazat janë paralele me njëra tjetrën. Kështu që bazën AB dhe DC mund t'i shohim si korda të rrethit që po shqyrtojmë. Pra, meqense këto korda janë paralele me njëra tjetrën, ato përcaktojnë harkun AD të barabartë me harkun BC. Duke bërë përsëri një lidhje me trapezin, meqense harku AD dhe harku BC janë të barabartë dhe kordat që përcaktohen nga skajet e këtyre dy harqeve, konkretisht AD-ja dhe BC-ja, do të jenë të barabarta me njëra tjetrën. Por, këto korda janë në brinjit anësore të trapezit tonë. Dhe duke qenë se ato janë të barabarta me njëra tjetrën, arrim në përfundimin që trapezi ynë është një trapez dybrinjesh.